prender të shënën Terezës, simbolit të dashurisë njerëzore dhe të bamirësisë. Kur flitet për bamirësi, nuk ka se si mos të përmendet shenjtoria shqiptare. Në fakt që kontributi i saj shtiu Shtetet e Bashkuara të Amerikës që 5 shtatorin ta zyrtarizojnë si ditën ndërkombëtare të bamirësisë. Atë ditë kur edhe institucionet më të larta të Kishës Katolike kanë shpallë Nënën Tereze të shenjtë. Pak ditë para se të shënuat kjo datë, KOHS Kosova thirri konferencë për dhe një apel. Të gjithë njerëzit që janë të zemër hapën, janë të mirë se ardhën për të bashkëpunuar në fushën e veprimtarisë bamirëse të kishës. Nuk dihet nëse do t'i përgjigjen shumë kësaj thirrje, por qytetarët pohojnë se populli shqiptar është zemërgjer. Mendoj që njerëzit janë mjaftueshëm bamirësa në Kosovë. Popull më bamirës se na shqiptar të Kosovës nuk ka në botë. Megjithatë, ka që thonë se duhet bërë më shumë. Ka shumë njerëz që vërtet kontribuojnë, e vlerësojnë humanitetin, po nuk është mjaftueshëm. Sipas KOHS Kosova, jo vetëm dita 5 e këtij muaji konsiderohet si e ndihmës, por i gjithë shtatorit.